Edhe gjuftoj të ndjekim. Shumë të respektuara kryesin të aleancës në të gjitha nivellet, në ndeg kryesi qendrore. Të respektuar kryesi të aleancës të rive e të aleancës gruse. Të respektuar antar të aleancës për krasje mbështetës. Shumë të respektuar aleancë nga diaspora. Falemderit që jemi bashkë sot këtu. Ne aleancës sot jemi të nderuar me shumë miq dhe i falenderojmë për prezencën e tyre. Falenderoj delegacionin e Partisë Demokratike të Kosovës me krye kryetarin Memri Krasniqi. Falemderit Memri. Falenderoj delegacionet e partive të komuniteteve, ministra nga DHD-ja e nga parti tjera, të gjithë një shpinë e ju falemderit shumë. Sot këtë ngjarje bën madhështore prania e shumë familjeve dëshmorëve. Jeni në shpinë e juj, ju falemderit shumë. Përshëndes shoqatat e dalura nga lufta, zotin Krinaku e kolegë tjerë. Të gjithë ne në Kosovë, ndihemi mirë kur me veti kemi edhe në shtonë. Sot në këtë ngjarje, pra në përvjetorin tonë, na kanë dërruar me pjesëmarrje ambasadorë të vendeve të respektuarme. Kemi një delegacion të ambasadës amerikane, i falenderojmë. Falenderojmë ambasadorin e Britanisë Madhe, e falenderojmë të Francës, të Bulgarisë, të Italisë, të Norvegjisë. Ju falenderojmë gjithë juve nga kori diplomatik. Me siguri se përshëndetet i gjithash të tërgoj një nga një për gjithë, e përshëndes edhe bashkëshortën time, Anitën. Dashur miq, jeta mërbri e popullit ton, jeta mërbri, ka lindë devizje patriotike ilegale. Shumë patriot, shumë shqiptar, janë vra, janë burgos, janë torturu, e disa pejtyne asë një hesën këthejnë shpirë. Ne nderojmë sot Adem Demoçin, nderojmë Ukshin Votin. Robria e lindi edhe lëvizjen pasore. Të primë prej prezidentit historik Ibrahim Rugova, nderojmë të gjithë pjesëmarrësit e lëvizjes pasore. Robria e egër, pushtimi i egër, e sjellë edhe luftën për liri. Lufta për liri e lindi ushtrinë shërimtare të Kosovës, e lufta e ushtrisë shërimtare të Kosovës e sjellë lirinë Kosovë. E sjellë lirinë, por edhe i dha përjetësinë shumë dashurve tonë. Nderojmë komandantin legendar Adem Jashari, familjen Jashari dhe gjithë pranët për liri. Për ulemi me respekt para luftetarëve të gjallë, para gjithëve, dhe nderojmë gjithë trenet për lirin gjitha kohërave. Ne me të drejtë nderojmë martirët, me të drejtë kërkojmë dinë për fatin e pagjeturve në Kosovë. Ne po ashtu kërkojmë drejtësi sot për viktimat e dhunës seksuale dhe për gjitha viktimat e luftës në Kosovë. Lëvizjet patriotike, lëvizja pasore, dhe vetë lufta për liriu heqën për ushtrisë shërimtare të Kosovës e ka lindë aleancën më të smuar për shqiptarët. Ajo aleancës NATO e primë prej Amerikës. Ne me drejt i themi sot falemderit NATO-s për ndihmën që në dha për liriu. Edhe po ashtu me drejt themi se Amerika është yni im polar dhe do të mbetet gjithnjë. Dashur miq, ashtu si kohrat e vështira, kanë lindë njerëz zotë patriotë suar, edhe kohrat në paqe, kanë lindë njerëz mirë, po edhe profesionistë të çmuar. E dy këto kona, pra edhe kohrat e vështira, edhe kohrat e mira, na kanë lindë ne, aleancën. Pse suhemi ne, dhe kush jemi ne, kush është aleanca? Po, ne suhemi për shërbimin nda e dhe. E pse suhemi për shërbimin nda e dhe? Sepse ne shërbëm me besim. E kur besojmë, nuk kalkulojmë. Pra ne kemi shërbim me besim në gjitha etapat e jetës sonë.
kemi përpara, procese që nuk janë të lehta. Për këtë arsye sot është kaq më rëndësi që ne që besojmë, të jemi bashkë, të jemi të zotë, të prim Kosovës, të udhëheqim proceset për Kosovën, në mënyrë që asnjë proces mos ndalet edhe në mënyrë që ne asnjëherë mos friksohemi më. Ne me drejtë besojmë në Kosovën e zhvilluar ekonomikisht, me mundësi për jetë për gjithë që jetojnë në Kosovë. Besojmë që tri tanë jetën duhet të bëjmë në Kosovë, e do të punojmë pa kalkulim që këtë ndodhë. Ne besojmë në Kosovën tonë, ashtu si jemi sot, në harmoni me gjitha komunitetet. Ne pa kalkulim do të ndërtojmë harmonin me gjithë që jetojnë në Kosovë. Ne besojmë në Kosovën paqe me vetën, po edhe në paqe me fëmijët. Ne do të punojmë për fëmijësi të mirë me gjithë fëmijët. Ne besojmë marrëveshjen për njohje me Serbinë dhe do të ndihmojmë Kosovën që të ecë përpara, që të bashkohet familjes euro-atlantike. Ne besojmë NATO, që aliancë me NATO ka lindë kohënat më të fshira tona. Edhe pa asnjë kalkulim do të punojmë me hyrjen në NATO. Ju e dini mirë gjithë që si në kohënat luftës e si në kohënat paqes ka edhe njerëz tjerë. Ata që stagnojnë procese edhe ata që i mirën veti. Për këtë arsye edhe herë, Kosova na thret një u bë bashkë, ne që besojmë, ne që punojmë pa kalkulim të i prim Kosovës. Pa na thret sot, kohë e sot me të bashkohemi në aliancë, në aliancën tonë. Aliancë me fatë 23 vjetori, falemderit e nëse ma vini botë gëzuar. Do që mështu një deklarat të kryetarit.